Nga kjo është tunë dhe në tre fundjavat në vim, shkollat e arsimit para universitar do të zhvillojnë mësim për të plocuar mangësit në program. Mësimit është shtunave do të zëvëndësoj 4 ditët e shtyrje së fillimit të mësimit në janar 2021. Vendimi është marrë nga Ministria e Arsimit, e cila njoftoj drejtuesit e shkollave dhe mësuesit se do të zëvëndësohen 4 ditët në vazhdim të cilat u lanë pushim për shkak të motit të keq në janar. Mësohet se 4 të shtunat mësimi do të vioj dheri në mbyllje të vitit arsimor për shkollat në të cilat përfundojnë më 8 qërëshor. Nërsa i gjimnaze do të përfundojnë vitin shkollor një javë më vonë, më datë 15 qërëshor. Vedë maturantët, si pas vëdëzimit të Ministrisë Arsimi, do të mbarojnë vitin më herët, më datë një qërëshor për shkak edhe të provimeve të maturës. Për 4 të shtuna në vim, do të bëhet mësim për të zëvëndsuar 4 ditët e shtyrjes së fillimit të vitit në janar 2021, kujtoj dhe njerë.